Intervistën e dytë e Bashkë me Mu, kemi me zhvillu intervistën me një vajzë shumë të re në moshë, me Belinda Mehana, e cila është fagotiste. Për këtë juve që nuk e dini çka është fagoti, është një instrument frymor, i cili është këtu që e kam në studio dhe jemi Belindën. Belinda, mirë se ke ardhur, mirë ngjesh. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Qysh je? A je mirë? Mirë. Apo na hallzon për fagotin, më thram se çe. Tonë kënë instrument i malë. Edhe nashtë ta plët e plët, nuk është që kanë dëgju për fagotin. Pse fagoti nuk është si saksofoni? Ndo është ta që është instrument ma i shtrajt. është instrument delikat që lypë punë me punu, me studiu, me ushtru, që me janë zera ta matë mire në mundshme, që me mujtë me dojnë një skenë që është duhet. Kur në njëftove për hirtë partë me fagotin? Ta është i këmë bo 3 vite në fagot, edhe, do më thonë, para 3 vjetëve, këmë qenë në vitën e fundin në shkollë të masme, ku kemë mësun me një lëndë, kemi pas njoje instrumentesh për fagotin, kemi pas për krejt instrumentet me mësu, e ndër ta ka qenë edhe fagoti, aty kemi dëgju tingujt e instrumenteve dhe fagoti, ma mërë zemrë. Edhe fillova u interesova me pa ku po studiohet, a kanë Kosova, jo se instrument deficitar. Edhe për fatë mirë, jemi disa fagotista në Kosovë, gjithse jemi 8, edhe onë shkova dhe u takova me profesorin Meritan Ferizit, cilin shfryzërasin me falenderu. Shumë për përshëndet shumë profesorin Meritan. E kon me neve. E kon pasat dhe profesor, për këtë arsi, dhe të përshëndetje profesor. Edhe kon fillu, për brenda 4 muajve, e kon po që po më shkon, se është shumë e rëndësishme atë përshtatet instrumente, më barët, qëfar instrumente, ku, qëka, qështek. Edhe kon po që po më përshtatet, edhe kon fillu, kon studiu, edhe sot i gëzoj këto suksese nëse më imi qujtë. Ki shumë suksese, për të cilat këna mi disutu dhe pak. Po, për më interesën me pyjtë për shembol, fagoti nuk është një... A i bjerë me konë si qaq i thjeshtë, si kur për shembol... Jo, asë. Fylli, ose klarineti... Për ata është edhe ka ma pak në Kosovë. Apo, do tëtë, dikush që din mira për shembol klarinetit, e ka sfid mira në fije. Po. Fagotit. Po. Apo? Po, onë e kom qenë klarinet vetë në shkollë të ullë të muzikës. Ma ndej në shkollën e mesme, kom qenë solë këndim. Edhe di sakt dalimet, qka qyqë tek, po si fagoti, ndështë ta që më shkanë, ndështë ta... Këta, me këta, po më dohët jetu e pak shtë si dashuri fagotin. Fagotin si dashuri. Kalëzana Belinda pak për, edhe për arritjet, jeve që 21 vjeqare. Shumë e reje dhe ki këgja, në mërën këgja sukses e mëra pa teje. Në halëzën pak për to, në prezentë pak me sukseset. Po, atëherë, fillemesht kur fillova në fakultet që është në vitin e parë, startova me qenë pjesë ansamblit të fagoteve. Mandej, Filharmonia Kosovës, Filharmonia Kosovës në orkestër frymore, në aftun, me shku me fagot, ku kom qenë fagot i tretë. Ma ndë e fitova audicionin e operës La Traviata për me qenë fagotiste e parë në operë të Kosovës. Ma ndë e kom fitu vendin e parë në festivalin Frymon Fest në Tiranë, ku atje ka qenë masterclass, në fondi kemi mbajt garat, edhe kemi interpretu në grupë Quintet, ku e fitu në vendin e pare, kështu kanë vazhdu me festivale me mëftu si Chopin Piano Fest, Muzika Global Fest, e shumë tjera. Do të gjithë të ndihë ku ka muzikë orkestrale dhe është fagoti prezent, është edhe Belinda. Belinda. është edhe Belinda aty. Janë vetëm 8 fagotista në Kosovë për momentin. A është numëri madhë apo i vogël, si pas teje, si fagotiste? Është numër i vogël, që tash ka me fillu më hapë orkestra treja, ku fagoti pa tjetër do të me qenë pjesë,
Atëherë, për këtë interesum të të për fagot, unë ju bëjtirje me orë në studiu. Ata që janë muzikë, qofshën pedagogikë, qofshën do një instrumental, që pëse më s'më orë me provu? Pëse më s'më orë me provu? Po, fagotin do orë së mësë në morën. Për shda. Po, poli për klasik. Klarinetin e koma kolaj. Klarinetin e gjatë, i da i gazel. Po, fagotit qysh. A në prezantëm pak me fagotin, përshër një pibz. Po. E ki i kje dhe ti në... Po, i kam këto, pibza, do me thonë fagotit. Pibza është pjesë e fagotit, pa pibz nuk mundu me interpretu në fagot. Okej, e ki me gjyrat ndryshme, a dalojnë e se majo? Po, dalojnë, ma trosha, ma t'holla, solistike, orkestrale. A, okej, do të dalojnë edhe pibza në qëfarë? Vepre ose në koncert, në qëfar koncert? Po, gjësëse. Edhe prej gdhendjes tyne, do me thoni, definojmë sa janë trosha, sa janë të holla. Për pjesë të fagotit, atëhet kjo pjesë të këto në fund, quhet basi i fagotit. Ajo atë është doreza që e vënojmë dorën. Okej, po. Edhe pjesa e tenorit, altit edhe soprani lartë. Lartë, po. Aki pjesën lartë. Po. Ajo është esi atë. Qëtë që ku jam më nështë ashtë? Që ajo pjesë akështë që është. A, që kjeqështë? Po, quhet es, në fagot. Ma shumë interesant. Është instrument interesant, po që na bjen me po dhe të në orkestra dhe mire të edhe ti në muzikë klasike, kuptohet përshkak se në këta modernën. Edhe moderne... Ku me ditë që është këshë mujtë me integru. Edhe pëse është muzikë, është integruhat që të ndej, për të na nuk është që fart. Në ashta që është shtrajtë, sop është të një fagot. Me kalimin e kohës, vëqë ka fillu me ardë, vëqë ka fillu me hymë jazz. Okej. Vëqë ka fillu muzika moderne, gjithë që është ndihet tingulli fagotit, edhe në për filmat ndryshëm, se ato dramatik, se qëfare do qoftë e ndinë tingullin e fagotit për mbrapa. Në Whiplash, në kujtu që ta është gjezi që e për mene. A më nëshme e më nga të regu, so kështë të një fagot? Se më duke të është i shtrejt? Në varet, po, është instrument i shtrejt, po në varet... Një gitarët shumë të thjeshtë, për me umësu një ra gitarës, mund është problem me 120 euro, 90 euro. Gjashtë tela, dru, në regull. Dru. Po, një instrument, fagoti so kështë? Ma i liri 5.000 euro, që është i përdorën, po flasën për fagot të përdorën. Po, sa ma i vjetër është ma i mirë. A, do të ma i vjetër ma i mirë? Po, është ma i hapën ma, po. Po, edhe ata që i përponojnë, në varet ku, në varet prej firmave, shambull firma Heckel është ma i njoftëra për fagot, është ma i mirë i fagot që egziston, a i kushtonë deri në 20.000 euro. 20.000 euro për i kjerë. Dhe me thonë, një instrument 20.000 euro. Po. Një fagot, po flasën për fagotin ekskluzivisht. Wow. Po, Belinda, profund përdu me të vetë, për krejt artistat e ri, për këta tri që janë të interesun për fagot, a sheh interesim, a ka të ardhme fagotit e veni unë? Pa tjetër që po. Dhe që ka fillu se te këta shqen të e njoftë ma shumë si instrument, edhe po kanë fillu më arë studenta atri të shkollave të mesme, më interesu për fagot, që më bugati për universitet, për arsye që nuk ka në asë një shkollë përveç Gjilani që ka hapë kua në fundit, degën e fagotit, nuk ka të hapë në asë në krye qytet, gjë që presim shumë shpejt për më hapë duhet pa tjetër. Në gjdo shkollë të mesme të muzikës më hapë degën e fagotit për arsye që orkestrat pa fagot, nuk shkojnë, nuk kanë. Êshtë këgja e thotë. Po për ata që kam probleme, siguru një fagot, qështë kemi të përshamë? Ne kemi fagot në universitet, është fagoti i profesorit. A, i profesorit. Profesorit tem, që profi ja u mundëson. O, ne kom fillu me fagot të profesorit dhe rësa akum blejt amin. Okej. Do me thonë profesorit ma na ofran fagotin e ti, edhe na interpretojmë dhe rësa, e blej. Institucionet tona, dhe me thonë, nuk lodhën fort me investu në ekskluzivisht në fagot. Pse mësë me na i blej institucionet ka një fagot në shkolla edhe mandej me shku me provu. Se? Po dohet profesori, sa të mirën profesorat.
Zoti mos na lasht pa ta. Belinda, cilat janë planet për 2024-shën për ty? Cilat koncerte kena me të potash? Kene me pan koncertën e Gjallis Kikir, këmë bajt opera Gjallis Kikir, për Qinit, edhe kemi gjithashtu jemi të angazhum me Ram Lan, për që kemi vepase, kemi verën, plus të ngarkume me koncerte të ndryshme. Do të tëtë, pas kemi me të po gjithandej, krejt verën në për skenat orkestrale. Belinda, kësha pasë që me të falenderu shumë për prezencën të tonë, edhe për kohën që ta kemi marë, me nga tregu për fagotin edhe për suksesit e tua. Naturina shumë sukses. Falenderu shumë. Nga cia është e jona. E, ta është të dashë shikues, ne po e kalojmë linjen, tek e mira e cila kome nga tregu diqka. Faleminderit shumë Enor, e tani nga kjo studio të dashur miq, pra nga studio Alarmit, ne po zhvendim